Aeroporti i Kuksit do të rehabilitohet dhe bëhet funksional nga një bashkim shoqërisë shqiptare. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës bën të ditur se ka mbyllur fazën e vlerësimit të ofertave dhe ka shpallur fituesi në garën e dhënies me koncesion, partneritet publik-privat të aeroportit të Kuksit. Bashkimi i përkohshëm i shoqërive, Global Technical Mechanic, SHPK dhe BAMI SHPK, me vlerë investimi gati 8 milion euro, është identifikuar nga komisioni si oferta e suksesshme. Ky bashkim operatorësh ekonomik, në bashkëpunim me kompaninë holandeze, NACO, me eksperiencë në fushën e menaxhimit dhe administrimit të aeroporteve, do të kryejë investimin në vlerën e lartë përmendur, me synim, rekonstruksionin, operimin dhe transferimin e aeroportit të Kuksit tek shteti pas periudhës 35 vjeçare të koncesionit. Investimi i parashikon rehabilitimin dhe operimin e aeroportit të Kuksit, duke bërë zgjerimin e pistës së aeroportit, zgjerimin e terminalit të pasagjerëve, zgjerimin e zonës së parkingut e të tjerë. Aeroporti do të ketë qëllim të funksionojë për transportuesit me kosto të ulët, duke qenë se nga infrastruktura, thjeshtësia dhe teknologjia e tij, ai përshtatet modelit të biznesit të linjave ajrore me kosto të ulët. Pas hapjes së ofertave, Komisioni i dhënies me koncesion konstatoi se kishte paraqitur ofertën e tij për këtë procedurë një bashkim operatorësh ekonomik, ndërsa operatorët, të cilët kishin marrë më parë bonusin prej 8% të pikëve, nuk ishin paraqitur në këtë garë. Aeroporti i Kuksit u ndërtua nga kompania Al Kharafi nga Emiratet e Bashkuara Arabe, që kishte përfaqësuesin e saj në Shqipëri. Ndërtimi i tij filloi më 10 maj 2003 dhe përfundoi më 31 tetor 2005. Pas përfundimit të ndërtimit në 2016, në aeroportin e Kuksit u instaluan pajisjet e navigimit.